Salam Alina për ju. Po Arben, përshëndetje, jemi këtu në fshatin Besi, ku këtu kam Hamdi Blacën, banori i këti fshati, që do të nga tregoj pra më shumë rreth këti problemi. Faktikisht një gjë çuditshme pasi që këto rruga në këtë pjesë është prerë pothuajse në mes të asfaltit. Kështu patëm edhe dy pjesë tjera, mirë po këtu më besoj që mund të duket ndoshta më mirë. Përshëndetje, nderuar. Qëse, unë më ajtë së shërë. Po. Jo më Hamdi Blacaj, Lagjat Blacaj. Kemi problem me rrugë ushjellë si disa vena e ka dëmtuë edhe sa ardhë kur më në regulluë. Kemi kërkuë sa herë. Kush ka marrë masa për këtë punë. Jemi për të më thonë katastrofë, tash arë televizioni me vërtetue vetë që qyshe tek, për vëllaja petë tut në apet nuk vinë veç, në apet bëjnë atë të tërën, për të më thonë. Tash se ujësjetë që ne kemi me disit asfaltit. Atëherë vëllaj ku patën të ue, për nuk patëm të të rrugdalje, tash për do këtë edhe vetë që qyshe tek, ha. Kemi edhe 5-6 verna, po që të njëherë kemi mas problemi, se kemi edhe ma shumë që është maj dëmëtumë, po tash pe këqyru. Kemi problem edhe me drita, drita të kemi natën që dhezën, jënë shkunta që sa i kemi kërku e kush nuk vjenë më marë masa. Kemi problem me rrugë naltë për 700 metra asfalt o metë, që 70 vjetë për të më thonë qashtu, përvim sëtë përvim, nesa në komunë shkoj qpesh, edhe kërkoj kush nuk vjenë më marë masa. Jemi tash, ja kanë njësë më këthy, kusheret që jënë në Prishtinë, kanë marë u shpija, kanë asi tash rrugën, për kanë qefë gjithë kush për ka qefë me regulluë. Edhe tash jemi qështu problemi, kemi që do të bëhet duke di. Do të këtë këta këtë jo, ka bë ujësilës? Ujësilës e ka bë unë e vëllaj i ka 7 vjetë i ka, që është une vetë që të jë marrë, ku marrë pjesë me taj, ku më thonë që rëburë, ti pe kry punën të une, për më në regulluë edhe ne këta asfaltin. Vëllaj, bidoj, gëzim matë madhë, s'kemi pasë se kërë kemi shru, se o konë dhe që i dhejnë gumën dhe dilë shumë. E tash, më shumë ardhë, që sa ko më në regulluë, kjo punë e madhë. Si kjo këto patët edhe pjesë tjera, apo? Kemi edhe 5-6 verna jënë. Që jenë prishe, gjithë kush për shemën e ka i prishet, për duhet me regulluë. Edhe qështu. Kemi nalte, kemi poshte, kemi gjithë kush më të manë qështu. Përgjigje nuk e një marë? Kur, ja kur heq, ja kur heq, ta qështu. Faleminderit shumë. Lërë kosh, faleminderit edhe për juve që një ardhë më nga vizituë, tash për presëm, a vje kush as vje nuk di për të më tharë me që. Faleminderit, faleminderit të të juve. Kur ka ndodhur kjo ndërhyrja e ujësjellësit? Atër Arben. Po, ndërhyrja e ujësjellësit, kur ka ndodhur? Pa, dhe më thonë që rrët 7 vite, apo? Po, 7 vite. Po, të shko 7 vite, ka 8 vite, ka ma dhone, që jese që shën prishtu ujë, që shën ka depërtu cevat, po të më thonë. I tash, po duke këtë s'kim të mund. E rruga, kur është shtrua rruga Besis? Në cilin vetë? Kemi, po është jo, ka shka një mundi ose përvedur me juve me dhe. E kjo rrugë, kur është shtrua, në cilin vetë? O shtrua mas lupte, vëllohaj datën se di, veç mas lupte me njerë e kemi shtrua. Po. Mirë, Saranda, në mbari pak me pamjen, fakt mi, se është ka duket interesante në rrugën e Besis, është në mes të rrugës ka shpuarje të asfaltit, të cilat kanë mbetur ashtu që 7 vite, si shpëthot banori, dhe qëfar ndodhë është në mes të asfaltit kultivohet barit ashtu, të ka dalë në gjelbrimi, sepse asë në Zvicër, pëthot vetën e temi, nuk ndodhë kështu. Ne kujdesemi shumë për gjelbrimin, pse me shuizu krejt rrugën me asfalt, ku në mes mundim me lëmë pak një gropë me pak gjelbrim. E te për e bukur kjo, dua muzike dhe pami nga kjo perlë, e rrugëve të Republikës Kosovës. Tu jetë më
Să-i o necam, cu dor ce cărcă, pasi.